Ok, e dini besoj që të gjithë që lajmi që ka bërë më shumë buj këto kohë, ta them më thjeshtuar fare, ka qënë testimi i kandidatëve të cilët do hetojnë prokurorët dhe gjykatësit. E njifni Alush Dragoshin? Edhe një i lutem se nuk e dëgjova. E keni dëgjuar në njërë emrin Alush Dragoshi? Për jo. Momenti nuk më kujtohet. Ka në i rast në rubrikën e Shqipërisë në 27 vjetë tranzicion që prokurori përgjishëm tjetë shkarkuar nga parlamenti dhe tjetë këthyër me vendim gjykatës kushtetusën dhe tyrë dhe këj vendim i gjykatës nuk është zbatuar. Me në djendin ti me ka raste? Cili prokuror? Ka qenë... Nuk të kujtohet. Shof notat në master që i ke shumë të mira se të 4 vjeqarët Shqipëri, për ndaj. Po nështë kam që jam pjekur, jam zhvilluar më shumë dhe kam patur mundësi dhe hapësira për të lumtuar. Fu. Nese, hallin e ka më shumë të kjo i shkret, jo. Cili është objekti më i shtrend që keni blerë një jetën tuaj? Një pend, ose pen. E sa kushton të kjo penda me këtë kalamari? 70 dolarë. 70 dolarë gjëja më e shtrend që ka blerë? Edhe kostumin, edhe këpucët, e dimë ku ka marrë, ka marrë borsh të Bajanaku, vetëm për atë ditë. E ti bjenë në qafta maskarend, shkeni më me prokurorin e shkret, me prokurorin e varfër, bastard të fliqur, vemje, ja çfarë jeni. Po edhe këta kandidatët më, shumë të mefsht. Më për shumë e bëra vetë testin, shkëlqeva, kurse ju supozohet të... Të jeni të saj pune, nese, më ndiqni mua. E njifni Alush Dragoshin? E njifni, s'po më tonë që. Yes. S'po më tonë, në zëri? Alush Dragoshin. Jo, s'po më ndjenë. O, Lushi! Po një po. O, një orë. Lushi, një Lushi. Qëfar ishte kjo artist, kompozitor, piktor? Kjo ka qenë kymi? Që këshu? Kjo ka qenë njerë ku i kësajmi mondës. Mondën e njëfë. E njëfë mondën ti? Qërë kujton emri Di Pietro? Di Pietro njërë, është mbi emër, se nuk është emër, nga që është Di Pietro, për shumë është si themi Di Caprio, ose De Niro, ose Di Laverbariu, për shumë Di Laverbariu. Që që është pyetjen që gabimë. Një njëri që luftoj kundër mafjas, tha, teritorin e kontrollojnë të dyja, tha, dhe policia dhe mafja janë prezente. Puna është kush e kontrollon këtë teritor? Të dyja, pra, e the vetë. Është kështu, përgjigje me... Me spec. Me gleshk, me grack. Është, si thuash, që ngjyre ka, ka li kuq i Skënderbeut. Të kuq. Bravo. Këtë dëgjuar në njërë për Falcone. Kush u vra i pari, Falcone apo Barcelona? Shiko se nuk është dash mirë të flasësh për të vdekurit. Ata s'janë fare këtu. Po t'ishin, flisje ti, se duket si kur po flasim bas krave. Bas krave, shko i bi. Gri është në mjesë dhe shikon në inboxin e telefonit tënë një mesaj nga një kriminel nga Burgu. Që të kërcenon se do të rëmbej fëmijit në që pëse s'do japësh atë që a i të propozon. Si do s'ilesh? Ora shumë e thjesht! Ore, unë ty të... Ore, të... Ato... Cili është libri që jeni duke lexuar? Është një libër investigativ, edhe nga tipari pyetjes dhe më thënë, edhe e titulli që unë do të them e tregon vërtet që është një libër investigativ. Ariu Blu, a është këtu? Sa gishta kam këtu? Kjo është libër.